Shto ka armë nalt. Artani u bë super ter. Merë, merë një armë, hajt. Artani, Artani u bë të unë, vla, qko? Zoti trujtë, vla, mirë se edhe në familje. Shumë falim dhejtë, Artani. Këtë anë këtë. Të tonja në ti, bro. Shkon, shkon, shkon. Të magazinë. Po, zoti, vesh këshire, am ka qitë nalt, a përsh. Part nga kapa. Hajde Feri, zi zi, po, po bro. Ma përder në alë. Ja shtere të komet bro. Po ani po të ja, më gjujti mu bro. Ik lashko. A më gjujti Feri. Qysh bro për shkojnë? Falem derit lashkolla për fazë e stasën. Po shtu marar më. Falem derit për supportin shqipet e për zgjakshme. Ketë ju në sil. Pesha. Se bro, une kur kom pa para te e kom pa. Pa bro, me t'ku që ke njës të. Që mas në ti? Finish është taj. Qfar vorri o vla. Rëmani ka ardhë. Gjumë në najorëm në najxakë se që që shëllë të ti. Hajde, hajde, bac, hajde, hajde Ljoshka em. Thanks bro. Vesh të mukësh da ka dole. Oooo, mi mra ma Erjan, mi se jërë dhe të lajshko. Pece jena, ne ka mi shku na. Oooo, em fori, shkrit. Qërë e gosht? Nalt ko, enemy. Sa ekip të ma gjelë për të ferë? Këtë dhe qështë dhejtë. Nalt ko enemy bro, qëtër enemy ko nalt. Kër nalt bro? Këtu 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 nalt, atë kodër po. Push. Shkun që ta dhe flerë me kam provu. Një shove shkullet bro. Skopa, fatem. Një që shkullet kam flerë bro. Nate bro. GG. E ka kapa i me vjeset. Një pak si për ti marrë në i farë snopik. Eja, ka rënë një poshta. Sve di? Po mdoke që po se që anej si kur me gjuj. Qëtu është ta bro, qëtu e bati e për të i kalzu. Ty janë nok nartë. Që si me të t'njerë mani. Tasha po mnjerë. Po tash po, një ketë mdu. Ketë unë e kam. Fer. Këpë ta shoj e hajt mërë, qëre. E kam kopit shët. Baby, asa sa kështë provu pinati shkëm në lëma. Uuu, pas ka snipe bro, ej, tu ma lujt stilin duple nibli. Armani, ku i shku atje, rrisej. E kope, e kope e qëtë në kopi bro. Erja, ha dhe më dhe... Me kërë në torë, me kërë në torë, me kërë në torë. Ku? Këtu. Përshëndetje, përshëndetje të gjithve, matë shanë. Ska shanë, bro. Direkte, unë po vjenë, bro. Kini kujdes. Tjena, mujtësh me pështu, ose mujtësh me luftu, bro. Ti e ty mënyra i ki. Se do në lufto. Ma, bro. Qërë e marë lafë. Hajde Armani. Aaaa, lëmi pasaket. Po thosh. Nalt, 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 dhja. Po, ata du jenë larg. Mi shkoj me nga pëtyn, bro. Armani shkoj, bro. Me shki kujdes, bro, se pinat kujte me gjuj, bro. Jo, jo, to ardhë janë.
Ta desha bro, mas më rreziku veç. Shkova unë. Jo, par, jo. Kështu ose më do të më shutar mane, okej? Okej. Ai finishe këtë dikon? Po. Vasco, të falenderoj shumë për 325 dolarë. A kike tani? A mani fal? A kjo ofër? Mirë, vjen Saskam kur jesh. Për mua tani, për mua. Po jo për ti. Ah, për ty. Po ti gjuaj katër bandazhe, edhe një bie. Super, super. Hajde. Thanks, bro. Shumë të lumë me nëra, ti mos u shqetësoj. Pa, sër pa, po jesh shumë shpejt ndonjë. Ne kemi dom. A kemi medicinë? Nëse ki ofër ka katër bandazhe, mirë. Mosho. Erdhën? Erdhën. Hajde. Hajde fër. O lui jo është ta, këti? Okej. Njën hitë të këra. Qara. Shkuna? Shkuna. Qova, ka të rjat. Shumë respekte, panë në të shqipë. Ti gjuhë të kjerë. Te tena të shku kjerë. Ja, shkoj. Mo karabin bro. Që ku shkoj? E nuk. Qajo. A gjekin o këtë shpia. Wow, ta mora ripi. Falemdir, laçko shon. Jena, të arroj i për të në. Të shpia bro janë nalë, së u këthy. Të jeshtë me afini i shokën, a pas këtë. He, atë një menë që të vesës që të elmi. Që i ka në tokë, që kejt pak prekta janë, edhe au kini. Edhe pluma, edhe këtë ndetë shpejtë me ke au. Kejt në drap bro, vish. Sa në smora. Gros, s'ka ja. E, Diegën, përshëndetje që ndrim misë edhe bro, përshëndetje o ardit majqati. E kemi kjerën e atina, e, që ardhaj me që në ka po push, a i vetë, a i zotë nija. Të marrë dhe që... A e more vesë të javarë manë? Sa medicina i keni? Trikëm, a pëtë dëna? Vetëm një për sa me rrës. Erdhen e! Vishpak erdhen të magazinat. Okej. Të cilat? Të magazinat trija që jenë. Magazina e është do magazina ko. Tri. A ko, okej. Ja ko, magazina ko, që shiso. Këtu lume kam nuk? Në fund krejt, jo është është. Ska posh armani! Yes. Wow, e djekë në rioni! Armani, rruju, armani! Nuk të rëgjau! O kryj qizhi! Halal, jalko, i modit zë! Wow, e djegën, shifet e rjoni. Oj, së gali. O, bro, në ade vetën. Falem dhejtë shumë. A thua në kambore, por të të? Ne i përësit për malene. O, shit, boy. Që është e mu shumë për të me qitë? Pekëm kot. Ku ashtë? Ku? Pekëm kot, e shumë. Ola mustahil. O, buba. O, pasha. Pasha këtë drëp e kom ka beqo. O, pasha kry tem e tarmanit, nuk vetave meja, bro. E, qa ka tisht me poqë, kjo i ka gjuhë, sigur të edhe ka thumë të ruj. O, gazi majtë qatë. Tortur, runi uret. Valla noshi, po ja vloj bes, e hangën këta. Qa ka dosht me bo këta shkret, bre, qa ka dësht me bo këta, e. Mu bloku kompjutri, o vla. Se s'ko tham si bot, si tani është akoma dhe ma fështirë. Që kjeri? Lak! What? Oh! Si normal, bro, vla. Oh, ja po akova pak. Nalë? Si e normal, bro. Nja poshtë në altë. Ne s'ku për e 24 shbeve shtre shkëm. Gja shkëm gjyte dropi, bro. O, zë... A ka mor dhe kush? Hit!
Hit! Dar s-o fi inglesi, bro. Cucu, ce ai combo în... Ei, în smoke, simu cona care, hacker. Ha, si hacker, cucu. În smoke e cum capă, bro, smoke. Bro, s-a cap ștu, le-am ăsta hili. O mană era, mană. Cap, cap, cap. Eu te aduc. Haide, bro. Si, si, ai mor, po. Po. Da. Ia, tu ce ai tu? N-iau Conan, ce tu? E cam copie shot? E cam copie shot, mă zic, da? Pom copie mu, bro. Tu doar. Mi-a prișat chiar. Nimeni de ține pas na crei. Ama, ei, goni bre. Păi, ne-a prișat chiar, să tu nu mi-a prișat chiar cash. Ce, ce, bro? Trei, bro. Bro, mere bro, mere medicină bro, rămas să fie. A, pe top. Hop. Au, cu-i, cu-i pun atină. Așa nu e rând. Okri, okri, okri po una, tash. Na, na kemo shu ket për pjesa ne, ku shkojm për pjesa te kemi kerrën. Ma te, 500 stars, a shoh falim djerit. What? Ku shkoj ti po? Das he floka. Armani, Armani nuk, nuk o koni te mirë. Ja, vëroj ti. Vëroj, vëroj, qi qi. Bani presion. Uit bro. Anca oma? Oma bro. Nu m-am mers pe pranat. A chi e lor, bani? Bă, de este aia rezi, bro. Oma bro. Ha? Eu, eu, shkri, eu, shkri, că am shku. Ani hajde. Am shku, bro, bravo, pa shku. Pas na një e këpusim. Oma për para kemi super. Hello, Islam, hello. Ka bo lag, pak. Erian, respect, Allah, që shumë falim gjerit. Qe ku janë, qe ku janë? Ku? Dikush, dikush të riu, Armani. O, tredak, tredak. Tiri me kalash, Armani. Adje, esti. O, lami majt, shabi e kalje. A ti shkoj, në në shtu, ha? Direk, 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 direk. Wow. What the hell, man? Ko? E, kap, kap, ty her. Më këtë shto. Që, vush, e, kom kap. Po t'ja finis ati, Armani. Po t'ja finis. Që s'ma ta kap. Po t'ja kap, po t'gleqa është kështu është ri, rot në stëm. Ko, bat, ko si nështë është shumë. Per, hajde me mund të shpje shpejt. Të shpje shku. Per. Kamro. Hajde, sërsh. Po shë shkët me mu. Po ne. Ani, ndrosh të shkurta je, bro. Vetë qo. Shpia, na? Ati atë e rrujë. Jo, hente që kjo shpia se kem drejt qëto. Kjo shpia tjetër. Tu mushem. Smooth ace. Tu mushta. Peshte një. A, floka të mojt. Lep mushta lom. Te? Lep mushta. Feel of discontent.